Mijëra qytetarë protestuan të shtunën kundër qeverisë e presidentit serb Aleksandar Vučić. Nën moton 1 në 5 milion, qytetarët u buan në kryeqytetin e Serbisë në Beograd në javën e 27 të protestave kundër presidentit. Por edhe pse nisi e qetë, dhuna në protestën e së shtunës u përshkallëzua. Një nga organizatorët e protestës mbeti i lënduar dhe u dërgua në spital për trajtim të specializuar. Sipas organizatorëve, sulmi është i një natyre politike. Ata i kërkuan policisë dhe prokurorisë të identifikonin dhe arrestonin autorin. Demonstrata 1 në 5 milion u mbajt për herë të parë në 8 dhjetor të vitit të kaluar dhe nisi pas sulmit ndaj një politikani të majtë në opozitë. Protestuesit e akuzojnë kreun e shtetit për vendosjet e autokracisë nëpërmjet kontrollit të rrept të medias dhe nxitjes së gjuhës së urrejtjes ndaj kundërshtarëve. Megjithatë, presidenti Aleksandar Vučić vazhdimisht i ka hedhur poshtë këto akuza.